Transformimi i forumit bizantin nga një hapësirë tregtare në një hapësirë banimi, me nivel elementar ndërtimi, ka fshehur në rënoja gjurmët e banesave të ngritur aty. Për herë të parë arkeologët ka zbuluar ambientin e një banje që i përket fundit të shekullit të 6, duke dëshmuar për nivelin e jetesës dhe kushtet e higjienës. Arkeologja Brikena Shkodra Rugia dhe ekipi i saj kryen kërkime arkeologjike në forumin bizantin në Durrës, një hapësirë antike ende e pazbuluar tërësisht. Për herë të parë është zbuluar ambienti një banjo që i përket shekullit 6 dhe fillimit të shekullit 7, e cila ruan ende pozicionin dhe rënojat, duke dëshmuar për një qytet që pavarësisht rënjes së nivelit ekonomik, ruajti standardin e higjienës. Mendohet se ka shërbyer si banes dhe kuzhina është fare pranë. Sipas arkeologëve, këto elemente jetës urbane të antikitetit të vonë dëshmojnë se hapësirat e dedikuara kryesisht për zejtarin u braktis, për shkak se nuk ishi mundësi ekonomike për ta mirëmbajtur dhe si përfaqja u ripërdor për banim, me ngritjen e strukturave të thjeshta. Gjatë kësaj ekspedite, kanë dalë në dritë dhe monumentet të tjera të jetës urbane të Durrësit, e cila reflekton një rënje të nivelit të jetesës, zhvillimit urban, element të cilët arkeologët pontitojnë të gjurmojnë me qëllim njohjen e qytetit në fundin e shekullit të 6 dhe fillimin e shekullit të 7.